Minirat e braktisura të qarku të Korçës vjojnë të marin njët njerëzish. Pas tragedisë së Bero Goshtës, ku umbën jetën tragikisht 5 të rinjtë asfiksuar nga gazi, një tjetër 27 vjeçar ka umbër jetën i bllokuar në minier në tentativ për të nxjerrë skrab. Mirjan Bushi kishte hyrë në minierën e Lozhanit mëngjesin e së shtunës dhe nuk mundi të dalë më që andej për shkak se shkarja e një masivi dheu dhe gurish i morën jetën. Pas njoftimit të familjarëve, u dashndërhyrja ekip shpëtimi të minierave të cilët bën të mundur nxjerrjen e trupit të 27 vjeçarit nga 300 metra thellësi në minierën e braktisur të Qymërgurit. Shënon ora 1:20 pas mesnatës. Vetëm 5 minuta më parë, ekipi i kërkim shpëtimi të minierave ka arritur të nxjerrë edhe trupin e pajet të 27 vjeçarit Mirjan Bushi nga fshati Lozhani Korçës, i cili humbi jetën në galeritë e minierës së Qymërgurit të braktisur prej 20 vjetësh. Një 27 vjeçar i cili i detyruar nga kushtet e këqija ekonomike të familjes së tij, detyrohej të futej në këtë galeri për nxjerrjen e skrapit dhe për të siguruar të ardhurat për të mbajtur familjen e tij. 27 vjeçari Mirjan Bushi nga fshati Lozhani Korçës, sipas familjarëve futej shpesh në këtë minier për nxjerrjen e skrapit me qëllim sigurimin e të ardhurave për familjen e tij të varfër që jetonte me skamjes, por që në fakt kjo do të ishte hera e fundit për 27 vjeçarin, i cili humbi jetën tragjikisht në këtë galeri. Unë më detyrojmë, që se unë fëmijën e kam pa buke, më detyruar të vete. Sepse s'mund ta lë fëmijën pa buke. I kishte rënë një gura dhe si që thonë nuk e di, edhe ka zënën të tëtë. Një bem thirje qeverist i blokoj ato mira. Skamja detyron çdo njeri ty. Kjo familje me se jetonë, sa të arrojë? Për krajen e shtetit, ndimën ekonomike dhe një rogë që punon të mamaja e këtij djalit. Edhe pse pa ku më parë, Ministria e Industrisë dhe Energjetikës pas tragjedisë së Pogradecit ka premtuar për marrjen e masave të menjëhershme për bllokimin e hyrjeve të galerive të braktisura në qarkun e Korçës. 90% e tyre vjojnë ende të jenë të hapura dhe me një rrezik evident për familjet e varfra duke u kthyer kështu në vareza dhe jo galeri të braktisura.